deputatit, unë i them atyre që duan ta dinë si do dalim ne ditën e diel në bashkinë e Durrësit, që të marrin të numërojnë sa njerëz ka këtu sot, dhe ajo do jetë diferenca e rezultatit ditën e diel. Që mos çuditen fare, mira e mira e mira e mira e mira vota diferencë. Mes Emiriana Sakos, se kështu e ka ke fleta votimit, dhe ati që nuk po e zënë fare me gojë, se kemi folë i dim gjitha. Dhe këtë pamje ka qenë bukur, që duket si hapja e sezonit më të bukur turistik, unë them që mos ta prishim as nga ana akustike me turist të dështuar të politikës vjetër që vinë vërdallë nëpër Shqipëri, edhe që janë gjithmonë më pak, gjithmonë më pak, gjithmonë më pak. Dhe nëse kjo gjithmonë më pak, gjithmonë më pak, gjithmonë më pak shikohet çdo ditë më shumë, çdo ditë më shumë, çdo ditë më shumë në mbështetjen që gjejnë nëpër sheshe, unë jam i bindur që ditën e diel do të fillojë të shikohet shumë më qartë dhe gjithmonë më shumë pastaj në zgjedhjet mbas 2 vjetësh se si jo shumica, që shumica as nuk i ka dashur, as nuk i ka afruar prej kohësh, po edhe pala tjetër, ajo pal e pakicës që ka qëndruar stoike mbas tyre, do t'i braktis, do t'i braktis, do t'i braktis në kërkim të diçka e tjetër. Nuk po them që do vinë dhe do futen gjithë në Partinë Socialiste, larg qoftë, se do asaj do më detyroni të shkoj ta bëj unë Partinë Demokratike, edhe ta fillojmë nga e para, por natyrisht kjo nuk ndodh. Por e kam fjalën që